Bujen e shuk mirë së vinë në kanal, tani. Unë jam Dreni, sot këna me lukat asfaltet, nësa të në duva. Hajde, ku farve të zi, unë ishtë donë. Se të sluit asë në herë, ta hajde ta pregojnë. Tën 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 Ale, ale. I vistan olli pak zonin shuk se shumë duke të si me bloku. Hajde. Në barë të rinë. Së disa bu. I da o dekor bani. Hajde, hajde, hajde. Ka... O, ka dalë më sok u, ku ku s'pas në alu më ti. E di i më. U, po e furta. Po beti. Left. Andi be? Ku mund t'i më ka i më. E di jo ti. Ti vivi. Ku far drift e shuk? Janë shua pa gjenë. Opa, po hinë vejna i ka po rrasna. Po veç vete këpëna. Këna me lu shumë lujnë. Ku ka bua. Na shta mëj me luë me gjiste, ka me provu. Me tretën herë. E di. Këtë? Pa hirë e prej ka se atëm, fa. Të finish në drejt. Opa, shkrim. Tutorial komplet. Up. Claim. Që shë pas ka bomër e këta. Ha, hajde. Ty, unë e jëmë shku që ka. Jo, e këm kalu këta, jo, që të këm këna shku, të e qëto, që, që të e më qëjla dhe ma shumë si më shku në mëtë, në iPad dhe, i të me së të këmë i era, që, pu, që të e më shku shuk, që të, 70 ila, dhe që atë e më shku, jo, Ajde. Pa orën, së të bëjt, atë të tje. A, këtu dhëtë më blej. Këtu shumë të lej, a. Stonë të më blej. Ka pas ka në qitë. Start race. Upa da. More burra da. E tu nga që ka. Se s'po në karime. Upa da. Ne vëmë. To më do këtë jam e këtë. Buzi. Këtë va një tre. Uuu, të nësa ka të unë. Uuu,
sprint, vem se me op se for direito, não tá? Hook. Oh, mo. Debut. Frostbite, sim. Opa! Erote! Só. Bravíssimo! Se faz nitro! Aí, de. Drift, ou chega um pouco mais antes. Beijo, não escuro, não. Será que está a escola, né? Mas uma bomba direita se debi. Não. Será que aqui é? E pobre é um ponto. Ui, pobre. Opa, porque era um menino. Tum. Haide în tunel, ce finic și încubășate. Haide în tuba. Ah, mas eu sei que eu não li o meu que finish! Não tem que ali está, mas eu sei. Finish, Lina. Lina. Next. Ai, pera que eu não vi dar show que eu não posso sair. Tchau, show que eu pinto. É bom na vida. Da minha zona é incrível. O frio que é do burro. O tchau do vídeo. Vai deixar aqui, ó. Abra pelo disparo. Vamos montar. Bravo. Adorne. Opa, vamos uma bomba drita. Sentita, rita. Opa. Tchau, sweep stream. Maia. Vum. Alô? Chiquinai? Chico tá preso. What? Calma. Mamma mia. Tchau, mamma carinha. Cuco é rio que sai de cuco da cuco, mas com penguinche tu queira é preguiça. Opa,
Jesus, meu Cristo! Como é que é isso? E passa, né? E funde, funde. E para funde. Que cruta, né? Yep. Oh my god. Oh, mamor. Mamor netra. Ou se boosten. Oh, pop, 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 pop. Cucu, super paca. Certo, meu amor, tudo. Que fala? Certo, meu amor, Ai de kaloj atë porët, që u bojt dytë, pëse e marja kështë, në kaloj dhe kështë të datë. Ja kalova, kaloj dhe... O, autobus ka! Kur ma hen dhe kështë për përmonsit, vesh të këshën e shërë, vesh këshën e. Ma hen dhe kështë për përmonsit. Ha, e hangër që. Uff, po do, për pak. Për pak, është të janë ishë. Шук! Шук здесь ваш кыва и пол опять смыша. Финиш! И пасы! Ой! Хайда и полис! Hajde, të vazhdoj në këtë tjetërën, tash! Bënja subscribe në shukit tem Roni Gaming. Roni, rë e madhe e shtypit. Krejtjerat me dvoglat e shtypit. Edhe gaming me të mëvajat e shtypit. Me të maja e shtypit. Ah, Я муж. Фу-ку и палюш. Oh, mamma, isso não é culpa. Cultivos que tem chai, ó. E dois de pobre. E aí, escondido um teatro. Um estilo é truco, acho que eu não estou não. Oh, podemos ir aí por mais. Que do peito. Custo uma caca do idiote. Será que isso é um peito? Burta, tios bur. Se tem um canal, também são bur. Ai, mas, batei, tá bom.
Opa da. Ai, opa da. Tic-tac, pés, mandolin. Estou finish. Finish, mas uma calha, se não deu que estou finish, eu sou lá o pene, adeus. Tchau, finish. Poxa, eu não escrevo, né? Yep, post, mas é neta. Ade, deixa eu lá se uma calha, E para yes. E para E para Congratulations. Ai, deixa eu olhar para os vídeos. Tchau, Aperta com melhor rei, minha que eu morri, vai agora, maré, essas comigas. Queen e brodeira, e uniam lhe redone. Cuxete lhe redone. Ah, blu. Olha, tu benedio, chaps, as colunas, minha mente, não é que tá? Ah, mente, tá bom, é lunch, tá? Spolunda me granite, nej me shugt vet. Granite. Jag kan löj. Man är den videon med granite. Kort fram med mig. Ooooooh. Chan. Hoppada. Hoppada. Koko. Shosha shrink shanchinga. Da, post, a chamada. Metro. Oi, não. Ya, shush, elimination. Elimination, te kukataste. Ibe ne pas ma dito, shok, te mimet. Me povete që shumë kush, me povete që shumë kush. A dhe e elimination, mission, dhe me shku i pari, se të zbon, aske pip, tananana. Aj, që u të ranë, u babë shukë, se di, le të ranë, unë të jam, ashtu, Ajde, shuk veç e shto edhe kryna kët video. Mishpak shuk. Qe shuk, u kim. O, hajde, dhën me dohën e kërën. E qual? Tertete com o cacau. É piscina. Que farbuste. E teite o eliminum. E poli, senhora. Prisha tase. Hajde vazhdo. Oh, i pesti. E hangra. Më pas. Jo, i dyti. Jo, më i pesti, pari dyti. Op. A ju prish më da. Jo, prish për e prish.
Ой, девушка! У ней пол, яс. Пойдет шоу. Пойдет китуна. И пас, не выдиминуй вашу. Штат секунда, зяк секунда, пас секунда, котер секунда, три секунда, ду секунда, бьем. И котер, где ты кухня? О, ком шту. И котер, где пот, он написал вот так, какого элиминейшн будет. А там лайк. Вейт, ну, ты, что Джошт, пес. Браво, и третий. Айде, элиминуй. Браво. И Коттер, ты та, что не ем и третий. Дмикалюся та де. Кур нет, а? Кур нет, шо? Кур нет. О, айде, браво. Айде, браво. Я калю, а ес я кум калю. Браво, ай, полиан. Полиан шоу. Браво. Три дуэли. Кто есть? Таши дюйте элиминуя. Он с ями дюйте. Это фитой. О, шоу. Фали миндея лучше. Три, дю, не. Секунда фундит. Окей, шук. Ту покрию накид видео. Не сую капун ти. Мы сану не мабо лайк, шеер, коммент, субскрайб. Суспешините Google Plus, шеер. Окей, шеме видео на.